Nuk ka qenë diçka loj atraktive që me naknoqe dhe mjeve për sytë publikut. Si jo. Tajnar? Por ne kësha përmen edhe për referim pak. Po, pa, një refer kontravers Taylor. Ato e ka sulmu edhe Mourinho në përkupu e tha me në finalen e ka fitu. Po edhe disa ndeshje edhe në për Premier League ko. E dim na tifoz që e për cilin Premier Ligën një e këmë për të këtë shumë. Vazhdimet jënë ljujt. Vazhdimet 2-15, 120 minuta kër u bëndë me tonë, dy vazhdimet ka 15, 120 minuta, ky e zotri Taylor e vazhdoj lojnë 3 minuta. 3 minuta e lajmëroj, 3 minuta. Po Carvajal, që është endikepi malë për Spanin, për merë kartonin 125 minuta. Do me thonë, ky zotria me kry lojën që vazhdoj 3 minuta, jo 120, 3 minuta, s'pe kry edhe 2 minuta pelun, 3 minuta edhe Carvajal për merë karton kuq, pse veçaj e din pse e ka shty edhe 3 minuta, 120 minuta, do me thonë edhe vazhdimin 6 minuta pak të kishtë e lukë. E të rosti i kukurelës? Edhe kuq, une e përmenëm, është Franca, Franca e ka individet forta, aty nuk ka dilema, kush dhjetë, kush komi asi me lujtë, por një surprizë për të mirë është edhe Spanja. Me që gjenërati... Rosti kukurelës të penaltia... Por nuk ka... Ajo penalti nuk ka dilema, ajo është penalti. Po, ata jo në përruje pasen e zingjire, rujnë vetin, në senë dhe referimina. Ata s'dot. Ati nuk ka dilema. Nuk ka dilema. Ajo betë kukurela, unalu që ditë ke... Pse më rëzbu një penalti? Pelujmë ato, onash...